Princesh Pastorella. Një herë një kohë, në një mbretëri pranë detit të madh dhe të kripur, jetonte një mbret i fuqishëm i quajtur Reinhard Roser. Ai kishte temperamentin e një luani të tërbuar. Mbreti Reinhard ishte krenar për vajzën e tij, princeshën Christabel, e cila, si gjithë trashëgimtarët e tjerë mbretëror Roser, kishte një shenjë të purpurt që dukej si trëndafili i lulëzuar. Vajza ime e bukur, shumë shpejt do të martohesh me një princ dhe një ditë do të bëhesh mbretëresh. Dhe atëherë unë do t'jem shumë krenar. Por, mbreti Reinhard nuk e dinte që princesha Christabel ishte dashuruar me një kalorës të quajtur Clarence. Dhe nga frika e mbretit, ata ishin martuar fshehurazi. Por, fatkeqësisht, mbreti arriti ta merrte vesh këtë gjë. S'ka mundësi, vajza ime, roje! Jo! Çifti i burgos. Dhe pas disa muajve, Christabela lindi një vajzë. Si gjithë trashëgimtarat e tjerë mbretëror, edhe foshnja kishte të njëjtën shenjë e kishte në dorë. Oh, bija ime e dashur, ne vërtet të duam shumë, por është e rrezikshme që ju të qëndroni me ne këtu, sepse gjyshi nuk do t'ju pranoj. Dhe kështu, princesha Christabel dhe kalorësi Clarence vendosën që ta dërgojnë atë në një vend shumë të sigurt. Alisa, duhet më ndihmoni, çojeni sa më larg, në një vend sa më të sigurt. Ja, merrini vathët e mi si një shenjë vlerësimi. Alisa, e friksuar tmerrsisht nga kjo detyrë, por me vathët e princeshës që vlenin më shumë se gjithçka, ajo pranoi. Alisa eci me shpejtësi gjatë gjithë natës në përpyll, duke imagjinuar me qindra thundra ku ai shërojësh të semëruare që e ndiqnin. Më në fund, ajo arriti në periferi të një fshati. Kam frikë të ecë më tutje, këtu duhet të ndahem me ty, të lutem më fal. Dhe me zemër të lëntuar, Alisa foshnjën e mbështjell me një batanie e vuri poshtë një peme. Dhe më pas duke qarë, ajo u larguar. Por për fatin e vajzës së vogël, atë natë kryetari i fshatit, Molivia, ishte duke u kthyer nga pylli për në shtëpi, kur pa voglushën. O zot, një bebe në mes të pyllit. Molivia vështroi për rreth, por nuk pa askënd që të ishte aty me foshnjën. Ai priti për pak kohë dhe më pas vendosi ta merrte foshnjën me vete. Alisa, ai gjetët një shtëpi të mirë? Po, unë po pushoja pak dhe vajzën e mbajta pranë meje. Zonjë. Por, kur u zgjova, ajo nuk ishte aty. Çfarë? Oh, jo! Vitet kaluan dhe foshnja e vogël, të cilën e quajtën Pastorella, u rrit dhe u bë një vajzë shumë e bukur. Kryetari dhe gruaja e tij e donin atë si fëmijën e tyre. Ha! Unë fitova! Të gjithë barin dhe bareshat e admironin Pastorellën për zemrën e saj të mirë dhe të guximshme. Por, ndërsa jeta e saj ishte e mbushur me gëzim, frika mbretëronte ende në mbretërinë e mbretit Reinhard. Se një bishet mershme vinte në mbretërinë e tyre një herë në muaj dhe i zmarrunte njerëzit duke u rrumbyer denjet dhe pulat e tyre. Përhapni lajmin se kushto që gjendhem poshtë bishën do të marr një shpërblim të mirë. U përpoqën shumë, por asnjë nuk ishte në gjendje ta mposhte bishën e fuqishme. Derisa një ditë, një kalorës me emrin Kalidor po kalonte nga fshati i Molivjas. Mbretëria e mbretit Reinhard duket ende larg. Mbas të më duhet të pushoj pak këtu. Ai takoi disa barin, të cilët e pritën me shumë kënaqësi. Zotri, ushqimi ynë është shumë i thjeshtë. Por sjellja miqësore dhe e thjeshtë e Kalidorit i qetësoi barinë. Pastaj, djaloshi vazhdoi rrugën nëpër një livat i gjelbër, midis luleve të egra si kadife. Aty, ai pa Pastorellën, duke kërcyer me miqtë e saj. Kush të
jetë ajo? O, ajo është vajza e shefit ton, Pastorella. Kalidori e shikon të imahnitur të kësa jo pokërcente në nënrezet e djelit. Shumë shpejt u arsua dhe yjet filluan të shkëlqenin. O, oh, më duhet që të iki. Kush ishte ai djal? Ai ishte një kalor, zotri. Quhej Kalidor. E kuptova. Kalorës i ri, ku do të shkoni? Tek mbreti Reynard. Pyjet nuk janë të sigur taj gjatë natës. Qëndroni në shtëpin time. Nesër mund të niseni për në mbretëri. Ju jeni shumë bujarë, zotri. Dhe kështu, të nesërme në mëngjes, Kalidori falenderoi kryetarin dhe ishte gati të nisër për në mbretëri. Megjithse, sytë e tij vazhdonin të kërkonin për Pastorelën. Pa pritmas, ata dëgjuan një të bërtitur. Kur ata u kthyen për të parë, vunre Korido duke vrapuar drejt tyre. Olivia, duke mos parë Pastorelën me të, dio morrnitha të ftohta në trup. Koridon? Çfarë ndodhi? Më thuaj ku është Pastorela? Ishte një tigër i stërmat, na sulmoi në pyll. Pastorela mbeti atje. Vajza ime. Mos u shqetësom, Olivia, do ta shpëtoj unë. Kalidori vrapoi më një herë drejt pyllit. Por në barriti atje, pa që tigri e kishte të merruar Pastorelën dhe po afroi drejt saj. Kur ai pasjarin, tigri vrapoi më një herë mes pemëve dhe u zhduk në përpyll. Pastorela, e cila ishte e mrekulluar nga trimëria e Kalidorit, u shtir sikur ishte keq dhe ra pa ndjenja. Pastorela? Kalidori, pasi e mori në krahët e tij, vrapoi me nxitim drejt fshatit. Ke për t'u bërë mirë. Shpejt, ata arritën në fshat dhe Pastorela zbriti menjëherë nga krahët e Kalidorit. Ah, faleminderit. Në të vërtetë isha shumë e lodhur dhe nuk hecja dot. Ju po shtireshit. Duhet ta kishe parë fytyrën tënde. Por, faleminderit që më shpëtove jetën. Pastorela, bija ime. Pastorela i tregoi gjithçka Olivia se si e kishte shpëtuar Kalidori. Unë nuk mund t'ju falenderoj sa duhet. Ju lutem pranoni ftesën time modeste për të qëndruar në fshatin ton edhe për disa ditë. Kështu do t'ju tregojmë se sa mirënjohës jemi ndaj jush. Kalorsi me dashamirësi e pranoi ofertën për të qëndruar me ta. Pasi ai ishte më gjepsur nga Pastorela. Shumë shpejt, të dy u dashuruan me njëri tjetrin. Pse po shkoni në mbretërinë e mbretit Reynard? Për të gjetur bishën, për ta mundur dhe për t'i çliruar qytetarët nga terrori i saj. Pastorela e admironte Kalidorin për trimërinë e tij dhe ishte mirënjohës universit që i bëri bashk. Por shumë shpejt erdhi dita dhe Kalidorit ju deshte largohi për të gjuajtur bishën. Ndërsa ishin ulur pra një burimi të vogël e të kthjellët, ai u ndjej i trishtuar sepse do largohej nga Pastorela. Pasi të kem vrar bishën, do të kthem sërish tek ti. Unë ta premtoj. Pa pritmas, nga pas shkurreve, dëgjuan për shpëritje të ngjirura. Ishte një grup banditësh të cilët po planifikonin të sulmonin fshatin. Sonte natën. Ne brenda një ore do ta pastisim të gjithë fshatin pa rinjen ata. Të shkojmë edhe t'i lajmërojmë të gjithë me njëherë. Kur erdhi nata, banditët bën ashtu siç thanë, sepse ata nuk e dinin se fshatarët ishin përgatitur dhe po i prisnin. Qëfar për ndasë këtu? Ku për shkon kështu, ha? Eh?
Banditët e tmerruar filluan të vraponin me njerë drejt pyllit. Kuthoni e hajdeni për sëri. Çfarë është ajo? Kalidori shikoi dhe pa me habi që rreth qafës së udhëheqësit të tyre vare një dhëmb i madh ngjyrë vjollc. Pa më trego ku e gjet atë. Ma thuaj. Udhëheqësi, duke u dridhur, i tha Kalidorit se ai e kishte gjetur dhëmbin pranë lumenjve të tërbuar. Lumenjtë të tërbuar? Pylli atje është shumë i rrezikshëm për çdo kënd. Unë mendoj se aty jeton Bisha. Më duhet që të shkoj që tani. Më lër të vi dhe unë. Ndoshta mund t'ju ndihmoj. Kalidori e shikoi dhe buzqeshi. Ju jeni shumë trime. Mirë pra, por do të qëndroni gjithmonë pranë meje. Dhe kështu, Pastorella dhe Kalidori vazhduan rrugën për tek lumenjtë të tërbuar. Ishte një vend ku ujë rrithe me furi, duke u përplasur pas shkëmbinjve. Pastorella dhe Kalidori kaluan me shumë kujdes. Shiko, një gjurmë e madhe këmbe. Është aty! Nga mesi arsirës, doli një kafshë të mërshme. Sytë e ti shkëlqenin nga zemrimi dhe dhëmët vjollës i kërcëllini në mënyrë të mërshme. Të dy luftuan fort, por Bisha ishte shumë më e fort. Atëherë, Pastorelës i erdhi një ide. Teksa Bisha po luftonte me Kalidorin, ajo i doli nga prapa. Këtu duhet ta vendos. Dhe ashtu siç kishte parashikuar Pastorella, Bisha, ndërsa bënte një hap prapa, u pengua te guri dhe ra me një forcë të madhe. Shpejto! Bishën, pasi e futën në kafaz, i ia çuan mbretit Reinhardt. Më në fund Bisha u kap. Roje, futeni në pirutë dhe lidheni me sinqirët më të fort. Ju jam mirë njohës, do t'ju jap çfarë të dëshironi. Në fakt, madhëria juaj, nëse nuk do ishte për ndihmën e Pastorelës, unë kur nuk do isha në gjendje të... Shenja! Si ka mundësi që ju e keni në dorën tuaj atë shenjë mbretërore? Është princesha! Alisa, e cila tani ishte e plakur, po qëndronte spekt nga frika duke e ditur që e vërteta kishte dal tashmë. Alice, për çfarë princeshe po flisni? Alisa ia tregoi tërë historinë mbretit dhe kur ajo mbaroi, të gjithë në dhomë ishin të tronditur. Oh! Besa ime na ka shpëtuar dhe unë që jam sjell në mënyrë kaq mizore. Roje, lirojeni Kristabelën dhe Clarencin me njerë. Qifti ula e lirë dhe ata u bashkuan me njerë me princeshën e tyre që nuk e kishin parë prej kosh. Mes lotësh, ata u përqafuan fort. Menduam se të kishte ndodhur në një gjë. Oh, vogëlushja ime e ëmbël. Kristabel, pia ime, për vite me radhë ju kam bërë padrejtësi juve dhe Clarencit. A do mundesh të më falësh sa do pak për gjithë mizurit që ti kam bërë? Kristabela ishte ende vajza e ti zemër mirë, dhe edhe pas gjithë këtyre viteve, ajo e fali. Pastorella u ngazëllue kur zbuloi prindrit e saj të vërtet, dhe me kalimin e kohës e mësoi mbretin të ishte një sundimtar më i butë. Ajo gjithashtu nuk i haroi prindrit e saj në fshat, dhe i vizitonte shpesh ata, jo si një princesh, por si një vajz, si vajza atyre Pastorella. Dhe përsa i përket asaj dhe Kalidorit, e po, ata shumë shpejt u martuan të lumtur. Mbreti Reinhardt e kishte mësuar mësimin e tij. Ai mësoi që kur të mos vendose për jetën e të tjerëve. Pas disa kohësh, ia kaloi kuronën Pastorelës dhe shumë shpejt, në udhëheqjen e saj të mirë, mbretëria Roser lulsoi edhe më shumë.